Zoti Presnici. Faleminderit. Faleminderit edhe për mundësinë që na ftuat sot. Në fakt jemi organizatë që monitorojmë parlamentin, kështu që deri diku është edhe një lloj përgjegjësie jona për të qenë i pranishëm çdo lloj ftese që ka parlamenti, sidomos në rastin konkret. Unë po nis nga ftesa juaj. Unë kuptoj që dhe besoj që ju keni bërë me qëllimin e mirë, por mendoj që është fyse për shoqërinë civile, ti thuat edhe për qytetarët, ti thuat na dërgoni një email në partisë. Një emër për president Republikës, sigur po flasim për kudion, edhe Big Brother kishë më shumë seriozitet. Unë mendoj që këtu është problemi kryesor. Ne jemi në selinë e Kuvendit Shqipërisë dhe po zgjedhim kryetarin, jo po zgjedhim, po diskutojmë për zgjedhjen e kryetarit shtetit. Dhe mendoj ky duhet të ishte një moment solemn për Shqipërinë dhe për politikën shqiptare. Presidenti nuk është individi që të zgjidhet në presidencë apo përvoja personale të individëve. Presidenti është ai që përfaqëson gjithçka ka shteti shqiptar. Dhe është fytyra e shtetit, emri i shtetit, zëri i shtetit dhe përfaqësues i unitetit kombëtar dhe si tillë duhet mishëroj jo vlerat që mund të ofrojë politika e momentit, por edhe këto konsultimet online, por duhet të ofrojë kush duhet të jetë Shqipëria nesër dhe kush janë sfidat e Shqipërisë tashmë. Te lloj këndvështrimi unë e vlerësoj këtë konsultimi dhe sidomos mendoj që është shumë pozitive ajo çfarë ju that që duhet diskutohet spari për kriteret dhe çfarë pritet për presidentin e Republikës. Kur thuhet që kushtetuta e Shqipërisë kërkon shtetas mbi 40 vjeç dhe që banojnë në Shqipëri, ky është kriter formal. Dhe kur kam parë politikanë që kanë thënë që vetëm ky është kriter themelor, në fakt unë kam parë që jo sjellje serioze ndaj këtij lloji procedure. Sepse ne jetojmë në një vend ku qytetarët janë skeptik ndaj politikës dhe mosbesues ndaj politikës, ku ka raporte kritike çdo ditë, ku ka kritika pafund për elitën politike dhe pafsinë e saj në shumë momente për zgjidhje kriza politike. Por jetojmë një vend ku kemi pas modele pozitive. Ky parlament në vitin 2002 ka bërë një zgjedhje që rezultoi rezultat më pozitive tranzicionit. Dhe nëse ne krahasojmë procedurën e asaj periudhe me procedurat e tjera, mendoj që ne duhet të kishim përmirësuar kur praktikisht ne kemi bërë prapa kthyer në procedura. Është hera katërt që Partia Socialiste nga tranzicioni ka votat për zgjedh presidentin. Dhe kur e ka dhe luksin për të bërë konsultime dhe unë e shoh pozitive sepse në fund fare mund mbledhësh dhe ta zgjidhim me 71 vota siç mund të ndodhe tani. Por unë e shoh edhe një detyrimi që opozita shqiptare dhe çdo parti që ka 20 deputet të propozoj kandidaturë për president dhe kur nuk zgjidhet, çdo opozitë konstruktive në vendet demokratike propozon kandidatura. E drejta për të propozuar, e drejta jonë propozuar na ndalohet me kushtetutë. Kushtetuta thotë që kandidaturat propozohen nga 20 firma parlamentarësh. Dhe këtu nisë dhe mbaron gjithë procedura e propozimit. Gjithçka tjetër mendoj që është pjesa asaj që ne shohim një lloj çasje ndryshe ose një lloj s'po them fjalën show politik, por diçka në mes. Nga ana tjetër, unë mendoj që e gjithë procedura presidenti kërkon një solemnitet maksimal. Solemnitet nga institucionet, respekt për institucionet që ne kemi sot, edhe një lloj bilanci të atyre që kanë përgjegjësinë për ta zgjedhur, përfshi dhe kryesinë e kuvendit dhe konferencën e kryetarëve dhe biron dhe kryesitë e grupeve parlamentare për të parë kush është bilanci i institucioneve që kanë funksionuar dhe brenda këtyre institucioneve a kemi individ dhe modele që janë modele frymëzuese dhe kanë justifikuar besimin e qytetarëve shqiptar dhe besimin e mandatave periudhave të caktuara kur ne kemi pas krizë. Presidenti zgjidh kriza kur vendi është krizë, presidenti negocion kur palët nuk negocojnë. Presidenti ruan derën e hapur me faktorë ndërkombëtar kur gjërat nuk shkojnë në marrëdhënie ndërkombëtare. Presidenti ka një rol specifik në fushën e sigurisë dhe në çështjen e politikës së jashtme që për kohën e sotme po i thehet si vëmendje. Kështu që mendoj që është një post shumë më i madh se sa kostumi që ka veshur sot politika dhe si mënyra si po trajtohet nga publiku. Sidomos nuk është përgjegjësia juaja, por kjo çmenduria rrjeteve sociale ku çdo njeri rrjet me ngjës dhe mendon që mund të bëhet president i Republikës, është e drejtë atyre për ta bërë, por e fyen institucionin e presidentit, se ne dëmton se të krijohet perceptimi që kushdo mund të jetë president. Në dinin tim edhe un jam njëri që kam studiuar pafund po themi modelet e qeverisjes dhe punën e funksionet e institucionit të presidencës dhe madje dy ditë dashme kam një asaj që ju thatë të dytë që adresojnë kuvendit Shqipërisë dhe jo partive politike. Se kjo është themelore për të dhënë pak integritet në këtë fazë. Në lidhje me aktualitetin, është normale që mazhëranca kur ka votat, ka dhe drejtën edhe ka gjithë legjitimitetin e nevojshëm për propozuar kandidaturë, por është çështje maturie dhe kudo thuhet në raporte a ka arritur Shqipëria maturinë e nevojshme politike përpara te vetes.
dhe mendoj që Shqipëria ka nevojë që mazhëranca të reflektojë, dhe mos reflektojë vetëm me deklarata, por të reflektojë me produktin final. Dhe për shkuar te produkti final, duhet të shohim gjitha fazat, nëse ruhet i njëjti reflektim apo jo. Ndihemi të veçuar nga praktikat e ndryshme europiane, kur ne hapim televizionet dhe duhet të presim mbledhjen e grupit parlamentar të një partie në pushtet për të marrë vesh kush do jetë agjenda e ardhshme parlamentit, kush do jetë agjenda e qeverisë, kush do jenë kriteret dhe kush do jenë emrat, kur praktikisht duhet notë të kundërta. Gjërat e partive janë brenda partisë dhe shteti duhet funksionojë me misione, parlamenti vetë duhet investohet më tepër për një rol më të madh kushtetues dhe sidomos mendoj në këtë rast që është specifik. Po ashtu, një nga kriteret themelore që mendoj që vlen është, është thënë edhe nga disa nga komentet e ditëve fundit, edhe nga personat forcës tuaj politike, që ne kemi nevojë për një forcë morale, dhe forca morale bazohet në, në standarde morale. Për shembull, askush nuk pret që një zyrtar i shtetit shqiptar, jo me precedent, pas një zyrtar i zgjedhur nivelet e mesme të larta, tjetë ma subjekti dekriminalizimit, subjekti dosjeve kriminale, subjekti listave ose skandaleve korruptive, subjekti i raportet ndërkombëtare për kritika, subjekti i headline media në Shqipëri për një numër më skandaleve që kanë ndodhur tranzicionin dhe këtë lëjësitë duhet ta kishin bërë individët, duhet ta kishin bërë subjektet, duhet ta kishin bërë institucioni dhe kur procesi të merrte jetë duhet kishin një sër kriterësh. Do i ndërkthehem vitit 2002. Në atë kohë u përcaktuan 7 kritere dhe u publikuan 7 kritere. Dhe pastaj u tha mbi këto kritere aktorët politikë mund propozonin kandidatura. Kështu që mendoj që duhet parë në këtë lloj aspekti. Dhe së dyti e shoh si paket. Nuk ne nuk presim të na vi dikush nga lart që të na bëhet presidenti i Shqipërisë dhe të shpëtojë Shqipërinë. Ne presim që të kemi një president normal që t'i kthejë dinjitetin institucionit dhe të punojë për atë për cilën ka parashikuar kushtetuesit e Shqipërisë, siç edhe ju e cituat në hyrjen tuaj. Dhe në këto rrethana, për ta bërë institucionin e presidentit me dinjitet dhe me funksional, do duhet një paket ndihmëse. Dhe paketa nuk lidhet me ligjin e funksionimit të presidencës, sepse nuk zgjidhet asgjë. Unë kam qenë pjesë e grupit që kanë hartuar ligjin dhe në kuadrin e reformës drejtësi dhe sallën në parlament, por u hoq momentin e fundit. Nuk zgjidhet asgjë statusi, madje mund të rrezikoj kufizoj kompetencën e presidentit. Do duhet një çast i ri institucional ndaj presidentit. Do duhet një çast i ri ligjor ndaj presidentit. Do duhet një çast i ri publik ndaj presidentit. Edhe nga aktorët politik dhe nga shoqëria civile, por edhe nga media. Unë kur ju përmenda presidentin, gjitha sondazhet tregojnë kush ishte presidenti më i suksesshëm, por nga përvoja ime si këshilltari i tij, ne kemi kaluar 5 vjet sulme, denigrime pafund nga mazhëranca e rradhës dhe kur mbaroi mandatin i tha një keqen i mirë. Por sa ishte detyrë praktikisht të gjitha palët i thonin kam dhënë votën, do bësh të gjë dhe nëse nuk bën ti e ke qenë Shqipërisë dhe kërkojnë falje shqiptarëve. Kështu që praktika e tilla duhet na kthejnë në leksion, në mësim që të paktën të mos gabojmë dhe mos kemi siç po ndodh tani praktikisht, që pas 4 vitesh, 5 vitesh na thuhet që kërkojmë falje për atë që e zëdhëm se gabuam. Dhe nëse më lejoni në mënyrë simbolike, po kërkoja gjeni citat dhe më pak e gjeta nga ish kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste, 4 vjet më parë në mbledhjen e parlamentit ka deklaruar që ne i kemi votat dhe i kemi numrat, por ne duam kërkojmë diçka më shumë për 5 vitet e ardhshme, sepse ne kemi gjykuar gjithmonë që duhet zgjedhim të parin e vendit, jo zgjedhim presidentin e fondacionit që Malstafa. Dhe mendoj kjo i thot të gjitha mesazhet që unë dua të përcjelltu. Unë shpresoj shumë që Partia Socialiste në këtë lloj faze, mazhëranca në këtë lloj faze, opozita në këtë lloj faze maturie që arrin ka përsej vetveten. Dhe mirëpresim këto dialogu dhe takime që ne pam që ju keni lënë me palët e tjera politike, se cila palë ka detyrën ligjore për të konsultuar dhe për të arritë marrë një vendimmarrje dhe çdo deputet me votën e tij vendos kush do jetë. Kush do jetë produkti, le shpresojmë të jetë paktën në nivelin e pritshmërive që kemi, nivelin mesatar pritshmërive që ne kemi. Faleminderit.